Tre të rinj të moshës 18 dhe 24 vjeç janë arrestuar si autor të dy grabitjeve të ndodhura gjatë javës së fundit në autostradën Laç-Fushkruj. Të arrestuarit janë Ervis Aliu, 18 vjeç, e Miklen Vokshi, 24 vjeç, të dy banues në Kurbin, si dhe Endrin Dreka, 18 vjeç, banues në Kruj. Ndërsa një i tret me emrin Edison Ajazi është shpallur në kërkim dhe po punohet për kapjen e tij. Këta shtetas në bashkëpunim me njëri tjetrin dyshohet se janë autor të dy grabitjeve të ndodhura me armë dhe maska në këtë zonë. Mbrëmjen e 5 prillit në afërsi të Fush Mamura, si të rinjt i kanë dalë përpara një mjeti dhe i kanë grabitur drejtuesit të tij parat dhe sendet me vlerë. Ndërkohë, mes natën e 11 prillit, po ky grup në Fush Mamura si ka dalë përpara një automjeti tip BMW. Dhe në nënkërcënimin e armëve kanë mundur t'i marrin drejtuesit të makinës rreth 6.000 euro si dhe sende të tjera me vlerë. Mësohet se të rinjt ishin nën hetim prej kohësh dhe pas vërtetimit të faktit se ata janë autor të këtyre grabitjeve u bë dhe ndalimi tyre.